miq, mirë se u gjej. Mirë se erdhe. Si e dashurime? Si e mogi mirë se erdhe. Si jeni? Mirë. Më prezantoni ju lutem dhe mikun? Sa po I thash Deliut që me 26 në dorën e kemi festën ullirit dhe I shpjegova që kam ftuar një mikun tim gazetar. Rastisht këtu vërtet. Po, ke ullit I mik, a ky më marr pak eksperiencë. Deliu është infermer I zonës. Infermer I zonës, po. Është trashëgimtar I fisit tafajve, që ka këtë baçën e ullive këtu, po thuj se këtë janë ulli gjithë qindra vjeçarë, po thuj se dhe mira vjeçarë ka një pjesë për tyre, dhe Deliu ka ardhi ka pasi gjithë fermerët e tjerë si vini shohin tani dhe pas strojnë vendin këtu për I përgatit tërë. Janë këtu I dashur I merë në një oas të madhë. Oas të madhë rrethuar kudo nga ullin qindra vjeçarë. Është një zonë krete veçantë realisht, nuk e kam parë në vëndet tjera Shqipërisë, edhepse ulliri mbillet nga Bishkodra e deri poshtë në Butrindë, por që nga një vërtet një zonë krete veçantë. Dhe ajo që më ka të rregjur realisht, si sa dhe juve në kuadrin e ditës ullirit, ju keni këtu një ullit të lashtë, sa vetë toka ndoshta, dhe përmes tregimit të uaj, rrëfimit të uaj, Bi historinë e këtij ulliri të lashtë, ne do flasim pastaj edhe për ullinjt e kurbinit, me veçantë të gjormit dhe të delës, pse jo, meqense jemi sot këtu e takojmë delën. Pa diskutim. Po. Ulliri atëherë më I lashtë, po. Ky është ullishta e fshatit Gjorm. Është një ullisht nga qindra vjeçare deri në mijëra vjeçare. Janë mbi 5000 rënj ullinj të këtyre të kësaj moshe. Ktu pikërisht ku jemi ne, këtu është një ulli që në një letër këmbim që kam pasur me profesor Resmi Osmanin, ka rezultuar që të jetë mbi 2000 vjeçar. Është studiuar në vitet 80. Ulli mbi 2000 vjeçar. 2000 vjeçar dhe është pikërisht ky ulliri këtu, po, që është afër nesh, në pronësi të fermerit Haxhi Dika nga fshati Gjorm. Si ky kanë qenë tre, por vetëm ky ka mbijetu dhe ka ardhur në ditë tona. Është një ulli pa diskutim I mbjell në kohët ilire. Në kohët ilire, se vetë iliret e kanë shpallë ullirin tema e dashurisë. A, sa bukur, sa bukur kanë thamë. Edhe gjermakët e kanë përfaqësuar, do të thonë, me dinjitet pema e dashurisë. E kanë bajtur, e kanë trashëguar. 100 vjeçar, mos 100 vjeçari, brez mas brezi. Po, brez mas brezi, me mira vite, dhe siç është e vetë janë edhe ullisha këtu.